Lina Ismaili një zë emër me karrierë të bujshme në skenën tonë, po I rikthehet muzikës pas kaq shumë viteve pauzë. Artistja e cila vullosi thellë emrin e saj në botën muzikore për gjatë këtyre viteve, la të nënkuptohet këtë gjë përmes një postimi në Instagram. Adelina ka publikuar disa fotografi në studion e Florent Boshnjakut me legjendën e muzikës, Sabri Feizullahu. Në majet të botës me monumentin e gjallë të muzikës moderne Shqipe, Sabri Feizullahu dhe legjendën e notave Florent Boshnjaku, shkroi Ismaili. Boshnjaku, I cili njihet për kompozimin e hiteve të panumërta, si duke dhe të jetë pjesë e këtij bashkëpunimi me divën shqiptare. Adelina, e cila I ka munguar skenës muzikore për kaq kohë, si duket po rikthehet fuqishëm. Industria e muzikës definohet qartë me emrin e artin e saj që ndërthuri për gjatë viteve.